Përshëndetje fëmi, sot në lëndën e historisë kemi temën objekte të rëndësishme të vendbanimit tim. Po çfarë do të mësojmë? Nxënësia identifikon institucionet kryesore të qeverisjes vendore në bashkinë ku banon, rendit objekte social-kulturore që të qytetit të vet, blerëson rëndësinë e institucioneve vendore për zhvillimin e qytetit, fshatit që përfshin bashkia e tij apo e saj. Por cilat janë këto objekte? Me që ne jetojmë në Tiranë, këtu kam vendosur një foto të qendrës së Tiranës dhe hartën e qytetit Tiranës. Le të mësojmë për objektet e rëndësishme të vendbanimit tim Tiranë. Ndërtesat e qeverisjes vendore. Në qendër të qyteteve ndodhen ndërtesat e institucioneve të qeverisjes vendore, bashkia dhe këshilli i qarkut. Bashkia përfshin qytetin qendër dhe fshatrat rreth tij. Bashkia drejtohet nga kryetari i bashkisë dhe vendimet kryesore merren nga Këshilli Bashkiak. Këta zgjidhen një herë në 4 vjet. Këshilli i qarkut përbëhet nga këshilltarë të zgjedhur nga bashkitë e fshatrat e qarkut. Ky këshill merr vendime të rëndësishme për zhvillimin e qyteteve dhe të fshatrave që përfshin qarkun. Këtu kam vendosur pamje të Këshillit Bashkiak, bashkisë, ndërtesës dhe Këshillit të qarkut. Objektet social-kulturore. Në qytet ka dyqane, lokale, ndërmarje të ndryshme, ku janë punësuar shumë veta. Për zhvillimin e ekonomisë, një rëndësi të veçantë kanë bankat dhe në qytetet e mëdha ka disa të tjera. Ka gjithashtu objekte social-kulturore si stadium, pallat sporti, kinema, teatr, biblioteka, posta, disa shkolla nënvjeçare e gjimnaze. Në spitalin rajonal kurohen njerëz nga i gjithë qarku. Këtu kanë vendosur Bankën e Shqipërisë, një fabrikë këpucësh dhe një qendër tregtare, tek. Bibliotekën kombëtare, shkollën tonë të dashur që na ka marrë malli shumë, stadiumin Air Albania. Por edhe përveç Tiranës së Madhe ne kemi lagjen Laprak dhe këtu ndodhet poliklinika ku marrim shërbimin shëndetësor, këndi lojrave në të cilin i cili ndodhet pranë shkollës tonë, biblioteka e lagjes, një spitali i traumës dhe një pjesë e qytetit. Fshatrat janë bërë pjesë e bashkive. Dikur fshatrat qeveriseshin si komuna, ku disa fshatra përbënin një të tillë. Ditët e sotme, ato janë bërë pjesë e bashkive të mëdha. Drejtuesit e bashkive, për të kujdesur për fshatin, caktojnë një administrator. Rruga automobilistike të qon drejtë në qendër të fshatit, me rrugë të asfaltuara. A i lidhet jo vetëm me qytetin, por edhe me fshatrat të tjera. Po thuaj të gjitha shtëpit e fshatit janë bërë të reja. Në qendër të fshatit është shkolla dhe qendra shëndetësore. Banorët atje janë dashamirës edhe me çdo kalimtar. Fshati është vërtet i bukur dhe atje jetohet mirë. Unë kam sjell pamje të ujvarës së Shën Gjergjit, pamje nga Peza, të cilën ne kemi vizituar, dhe nga fshati Fark. Provo vetëm. Cilat janë ndërtesat kryesore të qeverisjes vendore? Cilat janë disa nga ndërmarrjet prodhuese si dhe objektet social-kulturore të qytetit tonë? Nëse dëgjuat me vëmendje, patjetër që i ktheni më njëherë përgjigje vetes. Detyr shtëpie. Krijoj një album me foto nga mjedise të qarkut Tiranë. Përdorni një uri që keni në kompjuter të mësuara në lëndën e tikut dhe atë krijojeni në kompjuter. Faleminderit, ju përshëndet mësues.